Të gjithëve që në një orë të vështirë keni lënë punët tuaja, angazhimet tuaja për të treguar vendosmërinë tuaj, për të mbrojtur familjet tuaja, për të mbrojtur vendin ton, për të mbrojtur kujtimin e ndritur të parëve tanë që kanë luftuar për të dhënë dhe për të mbrojtur të ardhmen e fëmijëve tanë dhe të fëmijëve të Shqipërisë. Përmendi traun, doktori, e kanë qef shumë traun ata. Po e vën traun kudo, në të gjithë të rrugët, në të gjithë ato stradat, e vën traun bivjak, po e vën traun në butrim. U bëj thirrje gjithë atyre që na dëgjojnë. Mos prisni t'ua vën traun edhe të dera e shtëpisë, e t'ju marrin lek edhe kur dilni, edhe kur rini. Ndaj, kjo protest, shumë shpejt, po i edhe do t'japi rezultatet e saj të mrekullueshme. Jam i bindur se në këtë mënyrë të qëndrueshme, të vendosur, paqësore, demokratike, europiane dhe ardhetare, shumë shpejt, në sallën e kuvendit do të gjymojë fjala e lirë, në sallën e kuvendit do i vendoset llogaridhënia, dhe drejtësia nuk do t'jetë më.